Përshëndetje miqtë e emisionit Tine Now dhe ju shikues të nderuar të radio televizionit 21, ja ku takohemi së bashku dhe do të flasim për më të rejat e showbizit vendor dhe atin ndërkëmtar. Por fillimisht, do e realizojmë një intervistë me një këngëtare e cila njihet për energjinë e saj, për pozitivitetin e saj dhe për këngët e shumta që ka sjellur gjerë më tani, por sigurisht, kove të fundit, ajo nuk po ditë ndalet, po thuaj se çdo dy javë sjell nga një këngë të re. Zakonisht këngët e saj janë këngë me mesazhe të forta dhe kam kënaqësinë që sot me mua do të jetë Ronela Ajati. Ronela! Përshëndetje, përshëndetje Erdita. Përshëndetje, më si jem? Duke shumë bukur. Faleminderit edhe ti, po shkëlqen, kështu jemi për shtatë në ngjyrën e gjelbër, që dytë. Po, po, nga pak. Qyshje, si po kalon? Mirë, mirë, pak. Aje lodhë, aje lodhë, se nuk po pushon fare. Nga pak, po është lodhje me knajsi. Është e bashkuar me knajsi, edhe është shumë lezeqëm kur e do punën që bënë. Ronela, po ndalimi pak të kënga e fundit fillimisht, sepse sa po ke lansuar këngën Shtroje me Lek, një këngë dhe një videoklip krejtësisht ndryshe. Pak. Kujt i falenderosh fillimisht për këngën? Dëgjoj, unë po thuaj se një përqindje të madhe të këngës e realizoj vetë, kam idetë e mia, po normalisht kam bashkëpunëtor që nuk mund të le do të pa i falenderu, sepse janë ata që i sjellin jetë idet e mia, kështu që është Tool Production, për këtë këngë ka punuar Blacky H dhe Young Click, që janë tre djemë që kanë punuar për gjithë realizimin e idesë time në muzikë. Pastaj për melodinë dhe për tekstin, si gjithmonë jam kujdes vetë. Dhe video është realizuar nga Max Production. Sa e kënaqur kështu me produktin final, sepse ne vetëm në studio po e shohim Ronelen. Me thënë drejtën, këtë klip se realizim pëlqen shumë. Unë kam shumë këngë për të nxjerrë tani. Janë diku të 7-8 këngë që do dalin çdo dy javë deri në korrik. Edhe është pjesa e dytë e albumit tim që kam nisur që vjet ta lançoj. Që ka dalë pjesa parë, tani do dalin pjesa dytë. Janë të gjitha këngët dhe në fund fare me kismet do doja shumë që të realizoja diçka që të përmbledhë dhe një pjesë të madhe vitesh në karrierë që unë kam. Të bëja një koncert recital, pse jo, dhe të ishte albumi edhe fizik. Do të thotë plane të shumta, këngë të shumta, recitali, albumi, gjitha këto nga Ronela që nuk po ditë ndalet. Ronel, këto këngët e tua gjitha i ke kështu me spec, me një mesazh brenda vetit që të letë të nënkuptosh shumë çka brenda këngës. Po, dëgjo, ne jemi njerëz edhe si të tillë, përjetojmë shumë ndjesi. Çdo njeri kalon fazën e dashurisë, kalon faza urrejtjeje, kalon momente gëzimi, momente më sensuale, momente më të dëshpërueshme. Kështu që pse të mos sjell pak nota nga çdo lloj ndjesie që njeriu kalon gjatë jetës në realizimin e materialeve. Kjo është e bukra, sepse të gjithë ne përjetojmë gjëra të ndryshme dhe shpesh herë gjejmë veten në tekstet e këngëve. Po, për shembull, dikush që nuk e gjen veten te kjo këngë, do ta gjejë një këngë tjetër. Po kaloj tani tek një këngë tjetër që e ke lansuar para dy javëve, që është kënga TCR. Qysh në fillim, kur doli kënga realisht në Instagram, postove këngën që po vije shumë shpejt, dhe titulli këngës të qërë. Te kjero Ronela, apo? Se na umdes një motor, ku një sekundë. Ronela, kjo kënga të qërë ishte kënga më e bukur, që kemi dhe ja kushtojmë ishave. Pa, është toksike. Ja kushtove ndo kujt këtë kënga, po thjesht u inspirove nga një histori e shoqërisë? Jo, me thënë drejtë nuk është se... Këngët e mia, 90% të rasteve nuk janë asnjëherë të dedikuara për një person.
por janë absolutisht që marrin frymëzim nga jeta jonë e përditshme, nga çfarë dëgjojmë, nga çfarë mund kemi kaluar. Kështu që të gjitha këto ndjesitë mblidhen edhe ti për momentin frymëzohesh edhe del një këngë. A na shpjegon sakt titullin e këngës të çërë? Po, dëgjo, ajo të çërë ai ka të dyja, të them drejtën, e ka e ka ato të sharën që në këtë rast ka absolutisht është në kontekst edhe në nota artistike, shumë larg të sharës, të fyerjes, në vulgaritet, sado që fjalë është e njëjtë. Edhe tregon vetëm nivelin e acarimit, të nervave, të tradhtisë që ka kaluar ky lloj personazhi brenda në këngë. Dhe nga ana tjetër, si kundër përgjigje është Tekir Ronela, që do më thënë të duar Ronela. Që... Ronela, cilën këngë do më shumë, të qërë apo shtroje me lek? Të qërë, më përqenë. Të qërë. Pa. Edhe një vot e imja për të qërën? Pa, ndërsa shtroje me lek është një këngë që ka shumë vibe, që dëgjohet në makinë, dëgjohet në klab. Është për t'i dhënë vetes pak pozitivitet që se jo, jemi të aftë, jemi të rinj dhe mund ta shtrojmë me lek po të punojmë. E, po, kam përgatitur disa pyetje rreth këngës shtroje me lek dhe të qërë. Kam bërë një mix nga teksti dhe do i parashtroj këto, do fillojmë kështu. A e shtron me lek Ronela Hajati? Jo. Po, a din të luaj piano, Ronela? Po, kam bërë piano 10 vjetë. Me qenë se jeta është shkurt, kush duhet të harxhoj për, kush duhet të harxhoj për Ronelen? Pse mos të harxhojnë sa më shumë të Kë e thërret Ronela për të dalë? O, shoqërin time, njëri nga ata sa po e kam thirrë tani për të ngrënë. E përshëndesim? E përshëndesim shumë. Çka ka pikë të dobë të Ronela Hajati? Punën. Okej. Okay. Po kjo fjalë, kush e gëzon mas meje, syti qajnë me lot, e për ditë mazia boft, a mallkon shpesh Ronela Hajati? Gjë, unë nuk mallkoj, sepse mallkimet e mia zën edhe më vjen shumë gjuna, kështu që nuk mallkoj. Po kush e kush e bën nervoz Ronelen? Personazh nuk është se ai që më bën nervoz, unë thjesht i largohem në çfarëdo lloj marrëdhënie e qoftë, po më bën nervoz njerëzit që nuk janë korrekt edhe që gënjejnë. Okej. Okay. Kam edhe dy pyetje të fundit sa i përket tekstit të këngës. Kujt i thot Ronela Hajati të çërë? Po, kove të fundit e kam thënë shpesh me të në drejtën, sepse jam duke punu. Edhe jam lodhë shumë, po nuk e kam thënë në kontekst. Ki që kam thënë këshu në për nerva e sipër. Dhe pyetja e fundit sa i përket tekstve të këngës, a frigohet Ronela me ranë dashni? Po. Shumë. Okej. Okay. Artistët kur duam, duam shumë. Kemi një dashuri kështu gjysëm psikopate. Absolutisht që është bërë shumë shumë e vështirë për të besuar në dashurin. Shumë dhe duke qenë është vështirë për të besuar, edhe ti ke frikë të biesh në dashurin. Kjo do të thotë që Ronela Hajati është single? Absolutisht që po. Po pse më Ronela single ende? O zemra po, të po mos mos isha, prap nuk do t'a thoj. E kjo është e mirë. Ronela, kam edhe një pyetje, me qenë se me këngën Sekret, që ka qenë një ndër këngët e mia më të preferuara, dhe jo që kam kënduar vetëm unë, po e tërë Kosova, Shqipëria, por që ka thyer edhe kufit shqiptar, është kënduar dhe vazhdon të këndohet në Spanjë dhe në shumë vendet e Evropës. Pa. Dhe me qenë se tani jemi në prag të Eurovizionit. E ka dëgjuar këngën e Albina Kelmendit? Po, po, si sa kam dëgjuar. Edhe kam folur me Albinën, i uroj shumë suksese dhe i bëj thirrje të gjithë
të gjithë e shqiptarëve, kudo që ndodhen nëpër botë, sepse këto vit ka mundësi të votohet nga e gjithë bota, ta mbështesin Shqipërinë në sa të munden, mos harxhojnë kohë duke gjetur hapësirë për kritika dhe për fjalë për të cilat ajo gota mund të, apo kushdo tjetër artist mund të lëndohet apo mund të preket dhe ta harxhojmë këtë kohë, vetëm e vetëm për të votuar që ta ndihmojmë të dalin finale dhe jo domosdoshmërisht që ka shumë rëndësi, por ta ndihmojmë që ti dëgjohet zëri sa më shumë. Dhe kjo është Ronela pra ajo që gjithmonë është e gatshme të shpërndajë ndihmë, dashni dhe pa xhelozi për të gjithë kolegët e saj. Absolutisht që po, sepse ti je artist në Shqipëri është goxha e vështirë, edhe unë e di si gjithë se sa sakrifica dhe mund ka që të arrish deri diku, kështu që sidomos ne pse mos t'i japim një spunt o një fjalë të mirë dikujt, se vetëm mirë i bën, as gjithë keqe nuk sjell kjo. Kemi nevoj për dashni dhe pozitivitet nga do që sillemi. Po, Ronela, me rrjetet sociale si e, je mirë? Mirë jemi, ju si. Ronela, zakonisht në rrjetet e saj sociale poston për post fotografi shumë bukra, poston edhe vetën, edhe pa grim, pa komplekse, pa gjumë, super e lodhur. Po. Por edhe nuk priton të komentoj në gjanat bukra, në foto të bukra. Si për shembul, në një video, me qenë se edhe është me ngjyrë të gjelë bërë të kështu, si ke punë me papi qullo? Papi qullo, papi qullo. Nuk, të më thënë, nuk e merrte mendja kurrë që do ndodhte kjo si dukuri, sepse kënga ka një vit që ka dalë. Kur doli e mori gjithë suksesin e saj, u pëlqye shumë, u këndua gjatë gjithë verës. Edhe na duhet të japim një goxha falënderim, më vjen shumë keq që i ka ndodhur ajo që i ka ndodhur atij djalit. Realisht, edhe po u bë gjëja virale pa ditur asgjë, kështu që nuk di as vetë çfarë të them. Prapë është qendet pa piculë. Në një video që në Instagramin e Radio Televizionit 21 e kemi postuar pa piculën makinën më të famshme në rrugët e Prishtinës dhe me këngën e Ronelës që vallëzonim gjithë sa herë kalonte makina. Dhe makina dhe Ronela thjesht e shkroi të dua, e dua realisht. Kështu që, Ronela, a ra ajo makinë dhe e ngriti edhe njëherë këngën papi qullo. Po. Kemi nevoj sa më shumë papi qullo. Duhet pranuar a i fakt. Po, do kemi ta loj papi qullo është këtë verë. Ronela, shumë projekte të reja po na presin nga ti, me zi presim edhe ne që ti dëgjojmë dhe ti shojmë dhe recitalin mos e harro. Pa tjetër. Atër, falënderit shumë që ishe pjesë e In and Out dhe falënderit shumë që ishe dhe ndave me ne gjitha këto për gjithë miqë ta në Radio Televizionin 21. Najsi, falënderit ty, të uroj shumë suksese, edhe i e shumë e mirë, të kam shumë gjanë. Falënderit shumë. Tjetër do jemi në Prishtinë, kështu që duhet pim kafe. Mirardhësh, me zi pres të të shohë. Falënderit, falënderojmë Ronela Hajatin për gjitha përgjigjet e saj, ndërsa tani është koha që bashk të dëgjojmë këngën Shtroje me lek nga Ronela Hajati. Shtroje me lek, shtroje me lek, shtroje. Miqtë e emisionit In and Out, falënderit shumë që ishit me ne gjatë këtyre minutave në të gjitha materialet që kemi përgatitur për ju. Falënderit shumë që vazhdonit na shkruani në rrjetet tona sociale, inandout.rtv21, në Instagram, Facebook dhe TikTok. Njëkohësisht një falënderim edhe për butikun Ket që për kujdeset për veshjen time. Ndërsa ju miqtë e mi, vazhdonit të qëndroni me Radio Televizionin 21. Miru takofshim.